Pán Kšečev, ty ten sa kokeve? Čo sa skýja, špíja, skúčo? Hajde. Opäť už rejak, trvalo ty je to! Daj, ty ja neviem, čo peci bylo. Zajem, ať bylo, neviem, zajem, pa žem pojnou, my ťa ty ten dali sa tak rúbe. Hajde, merfum. Mas eu sei que você é um pouco de merda. Sei, eu tenho um dia que eu estou de rincão, sei que eu estou de rincão, sei que eu estou de rincão. Ei, que smime, tá? Que smime, meu boy, que smime, só pro. Sabe, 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 Merfin! Är det här? Hajta det här. Det snor ljus. Är det här? Det här blir ljusigt. Ta du och pick du inte doktorin och spid vätnatskan. Han går. Doktorin? Du går en natt du till mappar med en doktorin. Gå här. Ha? Kläskar på mig din. Ja. Det är så lätt att vi åt. Lugn honom. Så kom. Så det var sist mot honom. Sjuk. Merfin? Merfin? Mesmer, Merfin, Merlia, como é que te a filicos que para mim? Me sa voi controlla di pac me xiu. Jo, po. Sai doctor dia? Doctor regius mone.
Po më vo, po më. Ti më zgjë kesh, a di unë këtë i kemi këto. Kur zgjen vera? Kur zgjen, a di os mirë, për shnetë mirë, mi di. Ti te. A gjë kemi marrë? Dorë va po. Dorën e maj. A di sa i dha, a di ta de di zona se. Ha. Ti mos më ka marrë për parti si tonë. Jo, ti atë çepet e zgjillaj. A gjë, a gjë. O maj. Ka gjallë më shumë ka kaqove. Merë ti këto. Merë ti këto. Ha. Shri. Shri. Shri, shri. E, Omer? Omer, e. Bëll, bëll, bëll. Ha, shko bo? E, kë zhjoh, e pas të pak gjokin njëllë. Gjokin njëllë? Po, e di pse kom gjokin njëllë? Plejnë ka dytë une. Shka ta mërmenja, me ta bo një ilasë unë ty që të ua di, që pas këtë tensioni njët, me ta shdruj pak poshtë. Falë njët, shumë, s'ka nevoj për ilasë të uja. Shkojnë për drumë, pleje e vdip, e më zhujt gjokë i poshtë. Po, a? E se, për dalë një pak, që atje më se më zhujt që muja, dë bënë mua betë që tu. Ani? Mirë, më mirë. Gjërës! Gjërës jam, shka të do kote, ha? Më gjërës. Pa e si është normal, më gjërës. Pse? Ja më të dhe gjokin të shqën me që në gjërë dhe. Pa e si nervoz, më gjërës. Kote, ha? Pa se që të vlanaja ma të mirë, ku që të ma të rapakoli. Gjërës. Ma, më gjërës. Kote është ta ma moshkëll i kohë sodi. Po shka dhe për dhe. Jo, më gjë Shkëndore, më një qështë. Qështë të da? Ku me gjyshë, isha Allah, kismeti jetë, kismeti herë, cilis me rëmë. U trajnë, isha Allah, dhe për... Sy, dhirma. Ti e pas kështin që... Una? Se tjena, une kom një beginis, a kjo kom një beginis dhe? Kënë një une me të beginis, pa i së të dërte, une murë më më rëjnë shpite e me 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 shpite e Në të mënë një bitë shenë, zakinë së më të atë nukaj. Në të të dhërë përë. Aun qëta? Aun qëta? Në të të dhërë. Ja, një amurë, në që të dhërë. Në të një gjyshe. Një ljumë shinko. Në kohë të zdi dhe shëmë zdi e për të të mërë, zdi që bejë. Zotë i dhashë rejë qëtë, një gjyshe, një vapëshe. O, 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 me. Një Ha, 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 ha